Edhe pak ditë na ndajnë nga fillimi i mësimit të rregullt, gjithsesi viti të ri akademik. Përveç tjerash janë edhe tekstet shkollore që janë breng aktuale për nxënësit e padyshim edhe prindrit. Në librarinë Elsa deklarojnë se librat bëhen me porosi dhe se akoma mund t'i porosisin ato. Ne si çdo vit bëjmë porosinë e teksteve shkollore për vitet për shkollën fillore si edhe të mesme. Sa i përket porosive e çdo ditë ka porosi, ne afati deri kur do të bëjmë porosinë e teksteve shkollore, unë mendoj se do të jetë deri me 26 këtij muaji, ndoshta edhe e bëjmë edhe zgjatjen e afatit të porosive sepse kemi informata se ndoshta do të zgjatet edhe të them pushimi i shkollës. Për arsye që siç e dini janë në renovim dhe ndoshta do të zgjat pak më shumë. Në pyetje nëse ka librat mjaftueshme dhe a do të jenë të kompletuara, Arben Elezaga shprehet. Të jemi sinqert, sipas informatave që kam nga kolegët e mi në Podgoricë, librat tekstet nuk janë të kompletuar, për arsye që janë ende në prodhim, në shtypje, kurse a do të jetë të kompletuara, unë shpresoj se do të jetë, por do shohim. Çmimet për tekste shkollore i vendos enti për tekste shkollore, por habit fakti që nxënësit që mësojnë gjuhën shqipe paguhen më shtrenjtë. Librat në gjuhën shqipe kushtojnë pak më tepër se në gjuhën maleze. Për çfarë arsye, unë me të vërtetë nuk e di, por librat për klasë të parë nëse zgaboj kushtojnë 56 euro, për dytën duket se janë çmimi 65 euro, kështu që e merrall. Kështu që sidoqoftë në gjuhën shqipe janë librat më të shtrenjta se në gjuhën maleze. Janë këto çmime të vendosura nga enti apo janë librari që vendosin çmime? Jo, të janë çmime të fiks i cili i vendos enti për tekste shkollore. Përveç librave dhe teksteve shkollore, në librarinë Elsa posedojnë edhe materiale tjera të nevojshme për shkollë, zyra dhe kancelari. Në post librave kanë edhe mundësi të furnizojnë si dhe me fletore dhe me çdo pajisje që ka i përket viti shkollor apo shkollës. Kompleti i librave për klasën e parë kushton 56.5 euro, për klasën e dytë 65 euro, për klasën e tretë 51.3 euro, për klasën e katërt 70.3 euro, për klasën e pestë 64.8 euro, për klasën e gjashtë 77.8 euro, për klasën e shtatë 103.3 e që i bie tjetë dhe kompleti më i shtrenjt për nxënësit e shkollës fillore, pastaj për klasën e 8, 93.2 dhe për klasën e 9, 87.70. Për nxënësit e shkollës së mesme, për kompletin e librave për vitin e parë, duhet që të ndajnë 107.4 euro, kompleti më i shtrenjt në shkollën e mesme, pastaj 91.6 për vitin e 2, 86.1 për vitin e 3 dhe 60.2 për vitin e 4.